Përshëndetje, përshëndetje mirëmbrëma. Miq, miq, ndoshta mendo se na ka kap frika prej Dautit. Na paska fol Dauti. Daut Radojçiqi. Unë desha me thonë një fjalë Dautit. O Daut, populli të njeh mirë. Këtë kërcënim që bën ti ndaj popullit, nuk vlen. Se populli nuk është vetë. E nuk keni ju veç co që keni luftu në periudhë, në periudhë të shkurt gjatë luftës. Edhe e dim krejt atë rezultatin që e keni pas. Po ju njohëm edhe mirë prej mas luftës. Për ma shumë se 20 vjet pushtet që bërë. Juve paskeni pas drejt me bo çdo marrëveshje me listën serbe. Ju paskeni pas drejt me falë toka. Dardanisë. Ju paskeni pas drejt me bo amnisti për Serbinë, për terrorista. Ju paskeni pas drejt me bo marrëveshje për ndarjen e Mitrovicës. Ju paskeni pas drejt me ble tokë me ka dy, me ka dy dolarë. Ha? Daut? Me ka 2 euro. Juve ata, ata të racës tuj ato, që jeni Haradinaj. Ju paskeni pas drejt me prek moral familjeve dëshmorëve. Ju paskeni pas drejt me shkel në gjak dëshmorëve. Ju paskeni pas drejt me vra pas lufte, me prek në moral këtë popull, me plaçkit këtë popull, e me qit haraç sidomos rrofshi Dukagjinit e jo veç. Ju paskeni pas drejt. Dhe me thonë juve e drejta e fjalës juve, e aksioneve tua, po vlejka. Po, vallë, o Daut Haradinaj, çka po dokem na dy, si popull? Ha? Mos vallë, mos po mendon që naj bakti e joja. Apo ati e Ramuqit tonit, ha? Apo një komandiri tjetër, që si palaço komandira që jeni pa pikë dinjiteti, pa pikë morali. Dhe me thënë ju paskeni gjitha këto drejtë ne s'kem drejtë me u sha? Me thonë kush jeni? Apo qysh po mendon? Ta mbyllim gojën e si popull? E ju të vazhdoni? Ende biznese me Radojçiqa, ende me ndarje, ende me kthim, ende me kthim Serbisë, ende me lista serbe. Po kush po mendon që je ti o Daud? O Daud, kujdes, se gjonat kanë ndryshu. E po të jap një besë Zoti se janë do janë përgatit shumë fort, që janë gatshëm për sakrificë. Kështu që le popullin në vujtjet e veta, e maj më ishmi maj që ato që ke vjedhë. E maj ato vrasje që i ki n'shpinë, se na e dim shumë mirë kon e ke vra. Kon e keni vra. E mas shpine, e me tradhtina. Maj, se ki m'u përgjigj me kanun. Se kërkush nuk të ka shty, me ardh në këtë pikë ku je. Populli s'e ka pikë refajt. Ju keni lyp, ju keni bo llogarit, edhe vajnë tash. Përgjigjnu para popullit dhe para drejtësisë. A u kuptu më Daut? Mos shurr nalt, se bin mund surrat tonin.